të lumt një boksim shumë cilësor, shumë mjeshtror, i pa diskutueshëm të fitore. Edhe do tjetë njëri nga punojësit të Federatës Shqiptare të Boksit, Ana Saskobuzi, që do t'japë dhurat. Sponsori Paulin Radovani për fitusit e dhëmët para ka dhurur nga një palkusë, ashtu si kërësë edhe pjesëmarës të tjerë të këti manifestimi Transition Sportiv gjatë vizitës që është bërë dje para dite në fabrikin e këpuzëve këtu në qytetin e Shkodrës. Vendi i parë dhe medalja artë për boksierin nga Kosova Usama Ziqiri, vendi i dytë dhe medalja artë për boksierin nga Kosova që dua shumë, nga... si gjithka që kom është Ahmet Kola nga Feja, në Shkodër, në Televizioni, që bëfë më peqin nga publiku Shkodra, e një vepër të Shkodra, po, trenerë Shola është taj, Ahmet Shola, ja nga të neve, falendoj shumë trenerë. Nga si që të vini të rinë? Una? Nga si që të vini? Nga Feja. Nga Feja. Dhe e zoti Shala, ju përgëzoj, keni përgëzit një boksër të mërgu shumë. Falëndere shumë edhe falëndere për më të pritje Shkodrës. Bravo ju e bravo Shkodrës. Falëndere shumë. Falëndere shumë. Falëndere shumë. Kolani Andimov nga Bulgaria. Dhe kështu fitoj medaljen e parë dhe të vetme të artë në këtë turne për skuadrën nga Peja. Kanon edhe kupën atje boksieri Fejan në cila u zhvillua në Prishtin përderi sa Usama Ziqiri ishte me i mirë të sa Kemail Sahidi antari i klubit të boksit Vjosa me që është i vlerësuar për kategorin 57 kg drejtësi në ring të ta ndaj gjyqtari Bashkim Ibrahimi nga Ferizaj. Dhe që e cila e identifikon pakacum Usama Ziqirin i cili zakonisht në meqe të frushme paracitet në veshje në të cilat në shpinë ka tam gjamurim shqiptar. Usama Ziqiri është fituar si shumë trofeve përderisa për baldo nuk do të ketë pun të letë ja shohim Kolari Andimov demonstroj klas të lartë në balavasimin e ti gjithën final një gujdirë fillan në randi për nërmjetë Kolari Andimov dhe Usama Ziqiri Bulgarian kvalifikua në finale Kolarian Dimov është një për i tyre një provokative dhe Bulgari në të qaske një kreativ të tjeli të shqiptar Usama Ziqiri Usama Ziqiri, të faktë ndërej në të qastët kur po zhullohet randi i parë. Dukë një të në kopë, asënë dhe gotitët të leta drejtë të mështarit Dimov nga Bulgaria. Trajneri Ahmet Shala kërkon nga Ziqiri që në shumë të punoj me të dyja duart. Njëra i arriti të dal nga i kurë
Në qiri përfundon në raundi e parë. Përfundon në raundi e parë. Në qiri u karakterizua nga këpët të një pasjeshme të kolare janë ndimave të kira dhe ja doli me sukses të të përbalet të të në kështu boksjeri nga Pea, Usama Zeqiri është boksjeri të Kosovan përgjësi ka tregua dhe timu të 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 prezentuane dhe në arenën dërkëmtare ka pasur një vrajt gërës provash gjatë këture vitave të pasdiktës. Për pasur që lave ja ka ndalur me sukses, ringu i lirë, prita të filloj edhe raundi, dytë ndërmjet Kolarian Dimov. Dhe kjo është Usama Zeqiri, Dimov me kapele të kushë, Zeqiri me të kantërt. Duket se komandon në lufta në asërsi boksieri bulgar. Usama Zeqiri është edhe përfaqësuesi i reprezentacionit të Kosovës në boks. Tani një majc e mire Dimovit këton në gjithari Ibrahimi të enë më të qetë trajnerët e Zeqirit edhe një majc e mire Dimovit. Të raundit të dytë përfundon edhe raundit të dytë Kolarian Dimov nga Bulgaria dhe kjo është Usama Zeqiri, këndi Usama Zeqirit, këndi katër. Këto janë disa prej momenteve kyqe që datë në sjellë regjia Kopaskoa. Pa pëmë këtë goditje të sukses më të majtën e ti të Kolarian Dimovic e të në poshën të kuadruar e tani kjo është Zeqiri e të në përnën në trenjeri Amet Shala nga Peja. Përme se arriti të kryoj një e përsi të letë të i tërket pikëve të fituar atë të rinjë të cilat mërën në edërsimet. Boksieri bulgar Dimov, ringu i lirë, gati për të fituar randi i tretë. Fillim e të këti meqë e tharë se Zeqiri nuk do të aket as pak të letë në përmbale me Dimovin. Dukoj nisu nga ajo që fa të rëgoj edhe në brëmë Dimov.